aroma dhe mirë se vini në bum, mirë mbroma quna. E shumë Fiori, si ma kalove që të premten? Një javë protestash. E gjithë java ka qenë me protesta. Dhe disa protesta, jo vetëm një. 5 protesta brënda 24 orëve. Po ne po t'ja marim dorën, shumë Fiori, se s'bëjmë 5. Ne bëjmë 25, po sa t'ja marim dorën, ke për të parti. Qytetar të revoltuar. Qytetar të pa kënaqur. Student që janë rebeluar. Ka ndalë të gjithë në rrugë, duke na kujtuar lëvizjen studentore të vitit 90, Rozi. Një dhjetor të dytë kanë sjellë studentët shqiptar në këtë dhjetor të vitit 2018. Shohim pak protestën e tyre. Tashmë, u bë një muaj që edhe banorët e Unazës së Re nuk kanë rreshtur së protestuari. Së dalin në përsheshe dhe për të protestuar për banesat e tyre. Të shohim pak, po qytetarët e tjerë të kryeqytetit e mbështesin protestën e tyre? Çfarë mendojnë, duhet të prishen shtëpit dhe flasë për shtëpit? Që jo për bizneset. Sigurisht, e kanë, ata banorë shtëpin e kanë investimin e jetës. Të shohim pak se çfarë mendojnë qytetarët. Si mendoni, duhet të prishen banesat e banorëve në Unazën e Re? Është problem i vështirë, shumë i vështirë. Ka të investime më avë, disa kanë ardhur me leje, disa janë pa leje, nuk e di, e vështirë. Si mendoni, duhet të prishen banesat e banorëve në Unazën e Re? Plasim për shtëpi, që është investime më i madhi e kësi të. Prishja, tani, duhet të përoj, shteti duhet marë masët i strahoj dhe direktivat të qëndë në vetë. Duhet bëjë gjithë dhe gjithë, dhe të përpërojmë në udhërin dhe në numëra. Njerëzit i kanë bërë me gjak, me dirë, se shpuna e gjithë jetës të tyre dhe edhe është gabimi me i matë. Pse, e dirama, kur vajti dhe bënde fushat për zjedhjet, i premtoj ata banorë që ata po e thonë, edhe po jepet edhe në televizor. U tha që dhe në verit të njallet, absolutisht banesat nuk prishin. Po pse të prishin banesat, po qa është të prishin, pse ku ishte shteti, flegjum shteti, po shteti flegjum. Ajtë mos nga trohet me problemet e tokës se ku kanë dërtu ato. Unë jam vetëve në liktu, të ironëse dhe kam tokën time. Unë po duja falë, po duja shesë. Ajtë maj përgjësi për shpinë, jo të nga trohet me tokët, se e në gjënovë. Betë maj që ndërto një shpia, aje di se si ndërtohet. Jo nuk mendoj asë këshu asë ashtu, duhet vepër i ligji, duhet dare një VKM, që të përcaktoj se si janë ligjit të zbatojnë. Lasim për shtëpit që është investimi jetës e tyre. Investimi, si tjetë ligji, pra nuk e di, mund s'mere me atë pjesë. Tërë, si me ndoni, duhet të prishën banesat e banorëve në natyre? Jo, jo, jo. Tasim për shtëpit, investimin e jetës atyre. Për ato që vetëm atë që kanë, s'kanë lejë. Atyre të prishën? Po, atë jo, tjere dhe jo. Unë jam që të prishën të gjithë Shqipërisë. Për pëse duhet të prishën? Sëpse jam pa lejë, se shkele ligji. Ju mbroni shkelsit e ligjit, absolutisht jo. Nuk ka ko... A, këtu është gabime, këtu do të më lidhen gjithat, dhe gjithat asë do të jenë asëri nga ta deputet, që ka firmosur 7501 dhe që ka firmosur më keqë akoma prishjen e fermave. Prishja e fermave që pushtimi i Tiranës me ndërtime për leje. Si me ndonjë, do të prishjen banesat e banorve në nazën e... Mos prishjen se gjinoa kudove në ata familjarët, qa janë. Si me ndonjë, do të prishjen banesat e banorve në nazën e... Plasim për shtëpit, investimin e jetës. Të ke shumë keq, jo për ato, po edhe për një që o gjënë aftë ka prishësh. Për sërësa e ka po me djerës, e ka po me
me hallën e vetë, kuptohet kjo punë. E sot në prag dimi të nxjesh në rrugë mave, është se dikush ka, dikush nuk ka. Mendimi i qytetarëve, po edhe për ta shtensionuar pak situatën, për ta zhdramatizuar sepse është e premtër ose edhe jemi plan fundjavës, duhet të shkojmë. Nuk ti e ke gjithjavën fundjavë, por flas për ata që lodhen shumë. Si vjen këtu të tregosh fundjavat e mia? Mirë, mirë. Okej. Ku ke hallë ti mo? Nëse kështu qofsh, për e pa hallë. Si çfarë kam hallë unë? Çfarë? Po çallka, më voti mua një herë në javë të shoh parlamentin se s'duket hallë këtu. Hallësh, je dënuar, dënime merr këtë. Dënim, sigurisht. Të shohësh parlamentin. Sigur më lë me një këmbë në cep të murit. Po të shohësh pak politikanët tan të zhveshur tani. A të zhveshur vdes ti sha? Po jo, jo, të zhveshur ka politika e kanë fjalën, sepse vjen. Nga politika kisha fjalën dhe unë shoku fjalën. Aha, e mirë se ndonjëherë nuk u qerrova e ende të shoh politikanët e zhveshur. Po pse më? Më kanë ardhur këtu të veshur, imagjino ti sa më të zhveshur. Ka se do thoje më kanë ardhur këtu politikanët e zhveshur. Jo, më se për pak dëshuk theve në lajm Rozi për portalet. Shoku fjalën, shoku fjalën. Shojmë pak Netflix. Ah, një mrekulli. Shkojmë e shohim. Arben Cala përfaqësuesi i policisë popullore. Me çiftja i sektorit të midhjeve. Qiriako Bulo i ndërmarrjes bujqësore. Selim Teku i fabrikës Reçeli. Nuk je mirë, ta dish. Vazhdo stërvitën më vete. Ti e disit, mora. Po lere tani. Ore, ato lokumet e celebrimit, kur do t'i hamne? Po e bisedo njërë me mama. Dhe pas Boomplex, vjen momenti i shumë pritur, sidomos nga vajzat, edhe nga gratë shqiptare, që të ndjekin edhe në rjetët sociale, më i Rozi. Vjen... Femzana, do të shikoni disa ngjarje shumë të këndshme të vajzave shqiptare. I ndjekim. Onjer. O lëre moj se të mashtron. Je me dy fytyra, me dy fytyra je ti shoku. O nuk e ka me ty. Ani vrasht. Si vrasht. Më e vrahu të që më gjë asë në në një së pësë. Më lëra, po më lini më të shikoj filmi. Roman dhe Elbir Serdët, ndërruar zënja e zëtërin, ka pasur shumë gjarje gjatë fundjavës, dhe të dish një më të fundit reagimin e ambasadës bashkë me të tjerë bashkimit Europian dhe të NATO-s. Rëzara, mos të dishin lajmet e ndrojnë më të duhet. Jo, jo, në asë një mënyrë. Pastaj lajmet duhen që njëri u të informohet. Lëre, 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 nuk ka asë një lej problemi. Ai, idiote, ku e gjithë këtë idiotin që bën disko dhe me lajë. Oma! Oma! Erda, ma erda, ma të bërtit! Ma hajde, hajde, ha, se vëti që. Ja, ku i keqë, salat dhe mate dhe djadë. Që da, unë salat me dhe mate dhe djadë, da, unë për darkë. O mos u tallë tash më hipo merr në i gja, në i salqica, në i djadë tjetëra. Masi dhe që ka të bire, ku që ka po gjysh, ja. Si dhe dhe grosh. Na, unë tash e domate. Për ty dhe për linjat e tua të bukura, salat me domate. Oh, unë vdes për salat me domate. Faleminderit. Ta domate unë tani, që më hëngë të martja mua, ha. Mos do në një mish në një gjë tjetër se mos në shës përqen. Jo, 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 faleminderit, duat të ruaj linja, ti dhe nuk më hajt asin që unë e preferoj salatën me domate. Është e preferuar, po, është e preferuar a ime, faleminderit. Mos do mish. Ti ishte për të bërë mish, më kishe bërë mish, së më kishe sjell domatet i mua, kafsh. Mami! Dizë që kondicionerin, se u tham! Dizë, dizë, ngrije qik, ngrije qik atë gru. Qa bën, kursen të kondicioneri? Do të vinë dritat shtrejnët. Dizë, dizë, se u tham, ftotit. Zemër, po të sagre pak temperaturën e kondicionerit. Jo, është perfekte, perfekte, shumë e mirë, konstante, më pëlqen kështu. E to, zemër, e ngre me të pak, më pëlqen. Jo, është normal, normal, më pëlqen shumë. Është okej, mos u shqetëso për mua, vazhdo, vazhdo. Mos u shqetëso, se do të lirë dhe në më pak shumë. O, së u thamë, se më gullë më gërë të këtu.
Urdrohu i zemër. Faleminderit. Bëftë mirë. Shumë gentil. Shumë mirë. Special fare. Mrekullu shumë ojë. Special. Mja se piva shumë, faleminderit. Rufi, u knaqa ajtë shumë e femzanat. Ka do ta bësh pushim tani. Jo. Sa u bëra me fimje koket. Kam gjar nga lokomotiva. Publicitet. Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en la calle de Madrid. Tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí. Është e premte dhe si çdo të premte ne sjellim në pjesë të dytë Shqiprim pa filtra. Vetëm pak ditë më parë kemi transmetuar rastin e familjes Rapo nga fshati Kuqar i Kërcyrës. Familja Rapo është e përbërë nga 5 antar, 3 prej të cilëve janë fëmijë. Pavarësisht se çifti ka 5 fëmijë, po dy vajzat janë detyruar të martohen në moshë fare të vogël, sepse nëna e kishte të pamundur për t'i ushqyer, për t'i mbajtur në shtëpi. Po, dhe është detyruar t'i martojë dhe i ka konsideruar si një goj më pak për të ushqyer. Deri këtu arrinte varfëria e familjes Rapo. Për të gjithë ata që nuk e kanë parë, ne e rikujtojmë rastin e kësaj familje tani. Drama e kësaj familje janë lotët e tre fëmijëve, të cilët kanë vetëm një dëshirë, të kenë bukë në tryezën e shtëpisë së tyre. Me tre pula po rrim, ato spjellin se janë zoda, edhe mishin se pa e mi par një mesu. Çfarë hanë në mëngjes? Butë çorbë. Vetëm çorbë. Edhe sikirë, butë me sikirë. Mërzim e tu, vim e reftot. Në njës në ndimun. Po në shkollë, shkon t'i zemë? Vete. Vete pa butë. Shkon pa ushqim. Më zëtë në zuzja që të marë butë. Hasë në gjaj dhe mu. Tre ditë babi pa punë. Kur babi punon, që e bënë mame, që e gatua? Vetëm qërbë, se në njerë blenë ushqime. Po për vitin e ri? Zbenë vitin e ri. Se spëmi. Nuk të demi asë një gjë. Po me mësime, si e ti mëso? Mësoj. Që në të shme në shkollë? Në njerë dhjetë, në një nëndë. Kush lënë të pëlqenë në shkollë, gjua, matematika? Gjua. Që ke qef të bësh kur të rritesh? Mësus. Sa vjeç je ti? 13. Shkon në shkollë? Shkoj. Në të shtatit. Kush është gjëja që ty të mërzit më shumë? Për bukë, për të ngrenë. Shtëpia. Sa herë në ditë ha bukë? Na njerë. Në darkë lëmë pa bukë. E pëse zemë? E për skemi. S'kemi asë një gje, s'kam të qëta a bukë në shkollë. Që është ushqimi joti preferuar, që të pëlqen më shumë? Na një gje që të doni. S'ka blirë asë gje, mami.
E po, s'kemi. Zxamat janë thyrë të tera. Qa ke ngra sot në mëgjes? Azje. Azje se s'kemi azje. Ku shkrevati jot, ku fleti? Këtu, në divan. Dje në darë ka rënë shi ka pikuar? Ka pikuar, ja. U shudha. E me të legjimi në atë në cifleta. Falenderojmë gazetaren tonë Alfeta Çepu që na ka sjellur rastin e familjes Rapo. Dhe sigurisht raste të tilla ka patur mjaft reagime nga qytetarët, por për këtë rast doja të dija a ka patur reagime dhe ka patjetër, të shumta kanë qenë reagimet e qytetarëve shqiptar edhe për rastin e familjes Rapo, por ne sot do të veçojmë kontributin që ka dhënë klubi i futbollit të Kolcyrës. Na ka kontaktuar trajneri i klubit të futbollit të Kolcyrës, zoti Berti Spaiu. Dhe, e di çfarë ka bërë? Jo. Bashkë me skuadrën e tij. Jo, nuk e di. E shohim tani. Rozi dhe Fiori, përshëndetje. Sot kam ardhur në Kolcyr pasi skuadra e futbollit të këtij qyteti ka shprehur dëshirën për të ndihmuar familjen Rapo. Spaiu, trajneri i ekipit të Kolcyrës, dhe u njoh me varfrinë e kësaj familje nëpërmjet kronikës Ora News. Ekipi KF Kolcyra kishte një ndeshje ditën e diel me ekipin e Patosit dhe na sponsorin Andrea Barka kishte një premje për fitoren në këtë ndeshje. Ekipi luajti shumë mirë dhe arriti të fitojë dhe gjithë shunat qenë plotësisht dakord që gjithë premien që morën për këtë ndeshje ta jepin për këtë familje në nevojë. Ne si ekipi futbollit Kolcyrës për dy çunat e vegjël kemi menduar të sjellim në një uniform sporti dhe dy topa futbolli që në të ardhmen të jenë pjesë e ekipit. Ishte një rast i cili duhet ndihmuar në çfarë do lloj mënyre dhe mendim me rastin e paqen e dha në mënyrë të prerë vendosëm që të ndihmonim dhe vendosëm që të gjendemi pranë kësaj familje në nevojë. Bëj thirrje çdo njeriu që me aq sa të ketë mundësi të gjendet pranë këtyre fëmijëve dhe kësaj familje. Menduam premion që kishim nga sponsorit ton Andres Barga, suadorin këtyre çunave, kanë nevojë. Nën Tereza ka thënë se ne nuk mund të ndryshojmë dot të gjithë botën, por se cili nga ne mund të ndryshoj botën e një personi. Futbollit të Kolcyrës, zotin Berti Spaiu, dhe për të gjithë djemë të kësaj skuadre, janë djemë të moshës nga 16 deri 23 vjeç, që kanë udhëtuar drejt fshatit Kuqar për t'u dhënë ndihmën e tyre familjes, për të gëzuar fëmijët e kësaj familje, pikërisht për të gëzuar fëmijët e kësaj familjeje. Jemi vërtet të impresionuar nga gjesti që ka bërë skuadra e futbollit të Kolcyrës, duke zbutur sadopak varfërinë e tyre. Do të ndjekim tani gëzimin e familjes Rapo, sidomos të fëmijëve.
shumë parësh që mbeten në ato shpenzime që realizuam dhe ti kemi për të ndihmuar këtë familje në nevojë. Faleminderit shumë. Edhe ju paçi të mira plot. Të qeshur më në fund. Në emisionet e ardhshëm, ne do të transmetojmë edhe ndihmat e tjera që kanë mbritur në redaksinë e redaksinë Bumit, por edhe në familjen Rapo. Faleminderit për kontributin tuaj, faleminderit për ndjeshmërinë dhe faleminderit për reagimin ndaj çdo rasti që ne sjellim në Bum të pretë. Dhe sigurisht falënderimi më i madh është faleminderit që na ndiqni dhe jeni gjithmonë me ne. Përpara se ta mbyllim Roz, do të bëjmë një përmbledhje të gjithë asaj që kemi parë gjatë javës në Bum. Momenteve më të bukura, sigurisht. Kalofshi një fundjavë sa më të këndshme. Natën e mirë. Çati do lajme, çati do lajme, çati do lajme. Nderuar përfaqësues të agjencive shtetërore të lajmeve. E filluan lajmet. Ha! Është një kënaqësi për mua që të jem sot i ftuar. A që kemi ndonjë laf, ndonjë të tjetu, ndonjë habera? Darkë miqësore që i paraprin çeljes konferencës parë ndërkombëtare dedikuar fenomenit të fake news në Shqipëri. Na kishë marrë mallin të shikore. Po mirë, pa punje? Teokrati, nxënësi i Aristotelit, shfrytëzoi të gjitha shetheme dhe kohës, i tregoj ato si të marrë nga burimet besushme. Qakunone, qakunon ti. Ajo gazeta, ajo të gjinjen një qinë, tjerë në ditë gjinjen. More vesh. Natyra bombastike e lajmeve të reme. Që për mos ka gjinë i lajme? Sa do i vjetë të tjetë, s'ka që? Ani imi diskutuje të dyjave e lëviz e gjithë jeta e përditshme, kujdoj që do s'do është subjekti informacionit. Jo se pesoni. Po ka fillu të shohë të andre që t'iqme, nga të ranë kryetarët e partijëve për njëri tjetër. Si do qoftë, do të kemi ditë më të mira në raport me 7 fytyrat e njështrës. Ne kur të shikoj ty në ndrit fshati të erë. Unë ju uroj një qëndrim sa më të këndshëm. Na ke knajsa, të marë fshatë ligat. Ne jemi mësuar që po të shkosh atje tek protesta do të bësh foto. Ne jemi mësuar që po të shkosh te protesta do të dalësh para kamerës. Tu bëj një kadër me nusën? Nuk është as për të penalizuar në rastin tim. Personi im që nuk ka bërë foto apo s'ka dalë para kamerave. Leshuni, leshuni, ashtu. Gati, mos lëvizni, mos lëvizni. Shikoni zogun. Nuk ka arsye pse të dalin fotot e mia, sepse problemi real është i protestuesve. Lëri ato ti. Edhe ata banorët e kuptojnë fare mirë kur ka disa njerëz të cilët e marrin kauzën e tyre dhe e shfrytëzojnë për PR. Hall. Si si mgjun me kunja si mbari. Ven vesh. Jo, a shikon ti si mgjun? Ka disa njerëz të cilët e marrin kauzën e tyre dhe e shfrytëzojnë për PR. Si e the? Aniela ho. Sa bukon ata. Duke respektuar totalisht të gjithë kolegët të cilët sigurisht mund kanë qëndruar në qendër dhe kamerat tuaja i kanë kapur ashtu. Ku kam hollin nuk e ku ki hollin ti? Unë kam zgjedhur që në protestën e Astirit të qëndroj 2-3 hapa më andej dhe një çik më tepër me grata apo unë nuk di se çfarë i thon kësaj. Unë them drejtën jam i revoltuar. Sot jemi krenar që ushtria ka një standard identik si vendet e tjera të NATO-s. Partizani lupo shko! Ambicia ime është që dhe rrugët t'jenë si rrugët e NATO-s. Ne nuk bëjmë asnjë sprapsje për asnjë projekt. Si mo ka që fort një ti? Ne nuk tërhiqemi. Jore! Të mirë presë shoqen time, kolegen tonë, ministren tonë nderuar të mbrojtjes, Oltën. Në vënd që më dhimo është të pëtema, kjo t'i përsh pazarin, rrimë brez pas qupave. Një njëri të bërë vetë, jo si quni mami deputetit që... Quni mami tishe, apo ke arruar? Ishte nëna ime që kishte kursyer tërë jetën.
Dhe kur unë dhe Olta i dëgjojmë këta që flasin për Etër dhe Bi, i themi njëri tjetrit, për kë Etër dhe Bi? Se unë dhe Olta nuk jemi çuni dhe goca e askujt njeriu të rëndësishëm. Fatura është ceremoni martesore, për këto shpenzime ishte nëna ime që kishte kursyer tërë jetën. Çuni mami tishe, apo ke haruar? Dhe kur shikoj që ata që u lërasin më shumë për Etër dhe Bi, janë ata që babi në kotën verit dhe djali tani në këtë kohë bëjnë gjithë Tiranën vërdam. Babi im është biznesmen dhe unë dua t'i them babit që t'i blej lalierit një orë, se gjyna i shkreti. Kjo është tragikomedia e kove tona për cila Tirana nuk ka më kohë për t'umbur. Se këta të urë që këtë ti, janë si allasoj njërës dhe. Sube la calor, viene un flame de los soleil couché, chauffe mon âme.